Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Problemet me kockat që u dhembin do të marrin fund nëse pregatis një këtë përbërje. Vetëm ata që vuaj nga dhimbje e kockave e di në mirë se sa e vështirë është të diçka e tje. Dhimbja mund të prekë pjesë të ndryshme të sistemit skeletorë nga kratë e këmbët ose nga gjokësit të shputat. Origjina e dhimbjes mund të jetë ndryshme, duke i nisur që nga dhimbjet e zakonshme të kockave deri te sëmundje të rënda të cilat mund të prekin të trupin tuaj. Ky nuk duhet të jetë një rast për t'u alarmuar, por një ndërgjegjësim për t'u drejtuar mjekut. Simptomat e dhimbjeve të kockave janë në thelb një ndjesi bezdisje e vazhdueshme në trupin tuaj që mund të bëhet akute duke u këthyrë në dhimbje të forta, të cilat zakonisht do të prekin kyqet. Në shumë raste, kjo dhimbje shëqërohet edhe me lodhje, ndihjeni të dobut dhe vështirësi mund të keni edhe në qëndrimi në këmë. Gjithashtu ajo mund të shëqërohet edhe me dhimbje muskulore ose vështirësi në lëvizje. Sa po flitet për dhimbje dhe kockave, shumit mendojnë me njërë për reumatizmën, por nuk është gjithmon kjo së mundje shkaku e dhimbjeve, pasi ka raste ku mund të kemi të bëjmë edhe me artritin. Reumatizma është një sëmundje me karakter degenerativ, e cila fillon me dëmtimin e kërcit i cili bëhet zana fila një procesi inflamator që prek indet, ndërsa artriti është një inflamacion i kyqeve që ka karakter kronik. Dhimbjit e zakonçme të kockave që përbëjnë në shumicën e rasteve kanë të bëjnë me gabimet të ndryshme të qëndrimit, sidomos gjatë kryerjeve të punve të përsëritura ndodh që në origjinën e dhimbjeve të kockave të qëndrojnë edhe mungesa aktiviteteve fizike ose ndryshimet e mënyhershme të temperaturës. Një shkak tjetër i dhimbjeve mund të jetë edhe problemet që konsistojnë në sasinë e madhe të përbërësve dhe hormoneve që kanë të bëjnë me rregullimin e metabolizimit të kalciumit. Në disa raste në bazë të dhimbjeve të kockave mund të qëndrojnë edhe probleme të rënda Në rastin e problemeve të rënda të kockave, dhimbja është akute dhe mund të provokojë dhimbje të furta. Trajtimi për dhimbje në kockave ndryshon në varësit të shkakut, ajo varion nga ushtrimet fizike dhe rrite përdorimi kimioterapis. Në rastin e artritit nuk ka një kur specifike, por së mundja mund të mbajnë në kontrol në mënyrë që të mos përkjecojët jetesa e të shumurit. Një këtë rekomandojnë në pushimin zekëtësinë në vëndit kundjeni dhimbje dhe përdorimin antiflamatorve. Gjithashtu nuk mund të liedi ashtë të vëmëndjes as fizioterapia e gjila forcon muskuit. Një tjetër alternativë janë edhe kura termale për të tonifikuar muskulaturën dhe për të lëvizur më shumë trupin tuaj. Dhimbjeve të kockave nuk i shpëtondo të askush, ato mund të kthejë në probleme për gjdo moshë. Kjo është veçanërisht e vërtet nëse dhimbja është kronike dhe e vazhdueshme. Shkaktarët për këtë dhimbje mund t'je një mori arsyesh, të cilat dëmtojnë në përkosisht ose përfundimisht kocë katuaja. Në këtë video do të flasim pikërisht për këto probleme. Nëse keni ta afërm që ankojnë gjatë gjitë kohës për dhimbje dhe kockave, ose ata që vuajnë nga kjo problem, duhet da dëgjoni me kujdes se cilët janë shkaktarët kryesor të problemin tuaj. Në të gjithë botën, një në tre gra dhe një në pes bura preken nga në një sumundje e kockave ose loje të artriti. Kjo i bën grat, numërin më të maftë të personave të prekur nga këto sumundje. Si pas ekspertve të grat, shëndeti i kockave mund tjetë shumë delikat për shkak të ndryshimeve që ndodhi në trup. Një grup ekspertës nga Universiteti Buffalo në New York hodhën ndritë në bikë të qështje në studimet ku morën pjesë gati 12.000 persona të gjithë pjesë marsit ishin gram bimoshën 50 vjeqare në periudhën e menopausës. Në këtë studim vëshguan disa pjesët të përdiqëmërisë të tyre dhe si ajo ndikon të në shëndetin e kockave. Të dhënat e mbledhura të reguan se gjumi ishte faktori kyç që ndihmon të ose jo kockat. Krasuar me gratë që flenë më shumë se gjashtë orë gjumë qdo mbrumje, ato që flenë më pak ka në tendencën të kenë më shumë më mundësi të preken nga osteoporozat. Te grupi grave që flinuin më pak se 5 orë në natë, ku pas e mosha e kockave dhe tyre ishte të pak të një vit me e vjetër, se të pjesmarsit e tjerë. Ndër kocka që preken dhe do bësojnë më shpejt, janë ato të qafës të kyqeve të shtyllës kurizore. Kjo mund të shkaktoj dhimbje të vazhdueshme të mesit, të qafës, ndryshimet të strukturës të trupit, ose dhe vështirësi në lëvizje. Mjekët këshilojnë o të filoni të bëni diçka ka ishte thjeshtë si është edhe gjumit mjafton të flini 7 ore gjysëm dhe i në 8 ore gjysëm gjumë të qeta, gjdo mbrëmje që të siguroni një shëndet më të mirë të kockave dhe të gjithë organizmi të uaj në përgjithsi. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpëndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqë të tu. Dhimbje dhe kyqeve, të njëjeve dhe kockave kanë ndikime të forta në lëvishmërin e njeriut. Këto dhimbje shkaktohen si pasoje problemeve dhe lëndimeve fizike, ose dhe mund të nëzitën nga së mundje si osteoartrit, reumatizma e shumë probleme të njashme si këto. Të gjithë kemi dëgjuar shpesh se dhimbje dhe kockave mund të prekin në mënyrat të ndryshme organizmi. Thuet se kockat janë më të forda se qeliku, por një kosisht mund të dëmtojnë në mënyrë krejt të së mundje të ndryshme që i prekin ato mund të shkaktoj në dëmtime dhe dhimbje të tyre. Artriti dhe osteoporoza nuk janë së mundje të panjohura, pasi që prekin popullësin në të gjithë botën. Prandaj nevojat për që në të qënë të kujdesëm dhe të shëndecëm duhet tjetë të gjithmonë prezente. Për të pasur, kocë të forta, nuk ju duhet të bëni azit i arzakonçme. Njefton të kthejë një ushqimeve tale ati tuaj më të mirë që funizon me benefite të mira kockat. Në këtë video do ju të regojme se si të njës një ditën plot me vlera minerale të cila do të forcojnë në kocka tuaja gjdo mëngjes. njës. Ndish një këto këshilat të nevojshme për të siguruar trupi tuaj një mbështetje të fort dhe të shëndechme. Një nga mineralet që ndihmon më shumë kockat është kalciumi, të cilin për fat mund të gjeni edhe në disa urshime. Të personat që vojnë nga dhojet të artritit është veçanërisht veçanërishti këshilueshëm nga mjekët. Me gjitha të sasja e dure konsumimit të ti, nuk është të përcaktuar ende. Ekspertët shprejën se rrëth 1500 mg në ditë të konsumimit të ti minerali janë masa e nevojshme për një organizëm vërtet të duhur. Filonim në gjesin të uaj me vitaminat të nevojshme. Vakti duhet të filoj gjithashtu edhe me ushqime të kalciumit për të rritur funksionalitetin e trupit të uaj. Ekspert të tregoj në gjithashtu se kalciumin mund të amërni të bulmeti dhe mund të përfitoni edhe nga lungu i portokalli. Ata theksojnë nëse mos haroni të përfshini edhe vitaminën D në djedën të uaj ushqimure. Ata mund të gjeni fare lektët e ushimet të cilat janë të pasura dhe me kalcium. Këtu futen sardelet, salmonit të cilat me gjithat të nuk preferohen të konsumohen në mëngjes, mund të lini në dy vaktet e tjera. Pra shdo më njësë gjithë një pat një gotë me qumësht ose lëngë portokalli, e shëqëroni me ushqime të bulmetit ose me perime jeshile. Kështu kocë ka do të nëqëndrojnë të forta për një komë të gjatë dhe ato do të shërojnë në vetë vete. Dhimbjet e kockave dhe të njëjeve mund të prekin të gjithë organizmin tuaj. uaj. Të dhimbje shkartuen si pasoje problemeve o madje dhe lëndimeve që mund të pësonit. Prandaj në këtë video do ju të regojme se si të trajtoni dhimbjen me receta naturale. Aktiviteti fizik mundëson në vizir në kyqe, të nëjeve dhe të kockave. Në përmjet ti muskuj dhe kockat bëhen më të forta dhe më pak të ndikuara nga inflamacioni. Për më tepër aktiviteti fizik ndimon elasticitetin e kyqeve dhe nëjeve dhe largon dhimbje. Ekspertët rekomandojnë në konsumimin e më shumë ushqimeve të pasur më acide e ndyrora omega 3 të përfshien faracia, arrat, vajulliri, fruta dhe perimet të cilan dërë të tjera janë të pasur me antioksidant. Të ushime ju ndihmojnë jo vetëm të umbis një në pesh, por edhe të zbus një dhimbje. Vajnë e udhirit mund të përdurni për të masajuar kyqet dhe një jetë të pakton dy herë në dit. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë në konsumimin e një lugje gjysme vajulliri në dit, njësasi që ka të njëjtë ndikim edhe si medikamentet. Përveç ushtyrjes së duhur, ekspertët rekomandojnë konsumimin e suplementeve të ndryshme që mbështesin kockat, nyjet, kyçet dhe muskujt. Ndër suplementet më të mira veçojnë vitaminën D, kalciumin dhe magnezin. Pas i da këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqë të tu.